Gjatë ditës, jam Marineta. Thjesht një vajzë normale me një jetë normale. Por ka diçka rreth meje që nuk e di akoma askush, sepse kam një sekret. Dashur, mëngjesin e ke në tavolinë drekën në çantë dhe darkën në frigorifer. Do të kthehem sërish vonë sonte, por do të bëj më të mirën për të ardhur në fundjavë të premtoj. Edhe më telefonon nëse do duhet diçka të dua shumë, angjëllim. Mua. A ka diçka që nuk shkon, Lila? Jo, jam shumë mirë. Thjesht mami dëshiron që të shkoj me të në një godinë luksoze ambasadës sonte, por kam shumë detyra shtëpie dhe jam shumë prapa pasi u largova në semestrin e parë. Thjesht mua do më duhet i them jo. Ajo do të mërzitet shumë. Po, sa keq. Adriani tha që do të më ndihmonte, por nuk dua ta bezdis për këtë. Me siguri e ka harruar gjithsesi. Mund t'ia ndroj mendje. Mund të mendoj që e kam qejf si të gjitha vajzat e tjera, të cilat i lutem vazhdimisht. Adriani është fantastik. Jam i sigurt që s'do ketë problem. Mund t'i them unë për ty nëse dëshiron. Ha, do ta bësh këtë për mua? Oh, faleminderit Nino, je më i miri. Nuk ka problem. Hey, Adrian! Shkemi, Nino. Si kalon? Hey, Lila, Nino më tregoj për problemin tënd. Mund të të ndihmoj me detyret nëse dëshiron. Vërtet? Do ta bëje këtë? Je një ndihmë shumë e madhe, po më shpëton jetën, ta dish. S'ka problem, Lila. Gëzohem që po të ndihmoj. Marineta. Nuk po përgjoja Lilen. Isha thjesht duke lidhur këpucët. Nuk ke përse shqetësohesh fare. Nino më tha që Lila nuk e ka qenë fare Adrianin. Se nuk shkojmë te shtëpia jote për të bërë detyrat e shtëpisë. Do të jetë shumë qetësi apo jo? Baba im nuk do të ishte kurrë dakord. Jam e sigurt që mund t'ia ndroj mendjen. Marineta, prit. Nuk ka mundësi që truproje Adriani ta lërë të hip në makinë. Seriozisht? Mos më thuaj që do t'i ndjekësh. Sigurisht që jo, thjesht do të shkoj tek pishina. Hej, Eleka, mund ta marr borxhin bicikletën? Është urgjente. Mendoj se po. Marineta, duhet i besosh Adrianit. Ai e di që Lila është gënjeshtare. Por nëse ajo vazhdon të gënjesi gjithmonë, do të përfundoj duke e lënduar dikë. Nuk dua të lëndoj Adrianin. Cila është nota me e keqe që ke marrë? Një 9 në matematikë. Dëgjo, Lila, duhet të harrosh këtë. Baba i mund të tregojt shumë i keq me këtë doj që më ndonë se është i panjohër për mua. Nuk po bëjmë asë gjithë të gabuar. Ma lërë mua këtë. Më vjen keq, Adrian, po ti e nje baba i tënd. Më falni, zonj, por a ka ndonjë mënyrë që ta pyes drejt për drejt atë, nëse ka mundësi? Zoti agresor është i zënë me stilimin dhe nuk duhet të shqetësohet për asnjë arsye. Ta thash këtë. Oh, Adrian, doja shumë të të ndihmoja për të gjitha detyrat që ke humbur për shkak të modelimit me të cilin je marrë. Çfarë do të mendoj babait kur të zbuloj notat e tua të ulta, Adrian? Kush do ta ketë fajin? Notat e tua janë të ulta? Nuk do t'u thot kur vet, po kur e pash Adrianin duke qarë një ditë më parë sepse mori një 9, mendova se duhet t'i ofroja ndihmën time. Duhej vetëm gjysmore. E kuptoj, po bëni vetëm atë që mendoni se është më e mira. Bëra atë që mund, Adrian, pa çfarë. Nëse është vetëm gjysmore, nëse këmbgulni kaq shumë, do ta bëj. Seriozisht, po si e bën ajo këtë? Eshe, nuk i dihet kur nëse pyet me mirësjellje. Nuk ja kërkove me mirësjellje, ti gënjeve, Lila. Vetë më thej që një 9 në matematikë ishte nota jote më e ulët, apo jo? Ej, zonjush, nuk mund të ngjiteni atje. Është shumë e rrezikshme. Oh, a mund të ta marr bord shkallën, të lutem? Djali që dua mund të mashtrohet nga një gënjeshtare. Jo, shkalla e zjarfikësve është për urgjenca të vërteta, jo për të spionuar djemt. Sidomos pa një helmet. Oh, mamaja jote është kjo? Ti i ngjan shumë asaj. Edhe unë i ngjaj shumë amasime, e di? A nuk është e çuditshme se sa shumë të përbashkëta kemi? Oh!
Dhe vajza gënjeshtare është vërtet kaq e keqe? Ti e do vërtet këtë djalin, ë? Kjo vajza me të kuqe është e bukur. Kush është ajo? Është Kagami. Bëjmë disa kurse bashkë. Duket shumë e mirë. Duhet të ma prezantosh ndonjëherë. E di që kam jetuar në Japoni për disa vite? A nuk doje që të ndihmoja me detyrat e shtëpisë? Shumë e sigurt për të ngjitur. Ja ku e ke. Faleminderit. Të lutem mos më thuaj që e akoma fansi asaj. Asaj. Ko ambaroj, Adrian, baba yt mund të dalë shumë shpejt nga zyra. Mendoj se e fitova pastin. Si thua për një foto si kujtim? Mos nguro të më pyesësh nëse të duhet ndihmë me matematikën. Ram dakord që s'ka telefon gjatë praktikës, Kagami. Mund të kontrollosh kur të mbarosh. Më fal, mama. Zoti Gabriela Greste, jam një adhuruese e dizajnëve tuaj të modës. Kjo është dita më e mirë e jetës sime. E di që jeni shumë i zënë, ndaj nuk po ju ha më shumë kohë. Ju uroj një mbrëmje të qetë. Është faim, zotëri unë. Në zyrën time tani. Mund të bëj një foto tani dhe ta postoj në internet, por kjo do të ishte shumë e thjeshtë. Tiki, vendos pika. A se mendoj që ta bësh. Pse ishe aq i mirë me atë vajzën ti? Ajo gënjen sa herë merr frymë dhe të kontrollon dollapët kur ti kthen kurrizin. Edhe ti kontrollon dollapët e mi plak. Po, por të dy e dim që unë kërkoj vetëm djath, por ajo, evo, nuk ja kemi ide se çfarë po kërkonte. Ndoshta po kërkonte mos jetë aq e vetmuar. 1, 2, 3, 4, 5. Çfarë kërkonte ajo vajzë në shtëpinë time? Mendova që do të ishte mirë ta ndihmonte Adrianin me matematikën. Vendosun se çfarë është më mirë për djalin tim. Nuk është hera e parë që ta hedhin shokët e tij të shkollës. Dëshiron ta heqësh Adrianin nga shkolla? Jo, por nuk do të lejoj që Adriani të ndikohet nga shoqëria që ka. Tani që mendoj, besoj se kjo foto do të ndihmojë të largoj atë vajzë nga djali im një herë e mirë. Tornado me emocione negative për një foto të pakuptimit. Por në fakt, inati më i fort nuk është gjithmonë ai më i zhurmshëm. Fluturo akuma i me lik dhe liroje inatin e saj. Mola fajkua. Po të jap tani fuqin që të mundesh Lila Rosin dhe të sigurosh që të mos i afrohet më kurrë të dashurit tënd. Adriana Greste është shumë i pafajshëm për të mbrojtur nga jo. Ajo do t'i bind nëse pashkën dhe macen e zezë që të ndalojnë mos realizosh detyrën tënde. Për këtë, duhet të mos sjellësh çuditërsen e tyre që ti dënohesh për naivitetin e tyre. Po, Mola fajkua. Adrian, unë jam Oni-chan, ti dhe unë jemi bërë për njëri tjetrin, Adrian. Kagami? Do të të mbroj nga kushdo që përpiqet të të bëj keq. Do të të mbroj nga Lila. Ajo nuk është e rrezikshme, ajo thjesht kërkon vëmendje. Ajo nuk e meriton vëmendjen tënde. Ajo meriton vetëm të dënohet. Kagami, jo! Mund të transformohem tani? Po, Marineta. Tiki, vendos pika! Wow, me gjithë këtë të dashura që të ndjekin, besoj se ishte çështje kohe edhe isha të përfundonin duke u zënë me njëra tjetrën. Unë nuk kam asnjë të dashur. Plag, dhe kthetrat.
Lila Rossi. Ah, të ndaloj që t'i afrohesh Adrianit. Hiq dorë nga ai dhe do të të kursej. Adrian, nuk njoh askënd me emrin Adrian. Mos më gënje mua. Më vjen keq, por unë e marr gjithmonë atë që dua. Nuk është faji im. E po, këtë herë do të të duhet të dorëzohesh ose do të pendohesh, të pëlqen ose jo. A nuk mendon se duhet të pyesësh djalin me fat se çfarë mendon? Ej, po përpiqem të ndihmoj. Eja, nga kjo anë. Nuk kam nevoj për ty, nuse pashk. Isha shumë e aftë të mbroja veten time. Ajo vajze e shëmtuar me brirë nuk ka asnjë shans me Adrianin. Miau! Je vërtet e sigurt që nuk kam asnjë mundësi? Tërhiqo! Nuk ja vlen të vraposh. Kudo që të shkosh, unë do të të gjej. Jo për pare se të të kemi marrë akumë, në gjithë se si. Të lutem, dalo. Oficer, po më ndjej një keq bërë, se dhe nëse pashka nuk po bëndo dhe asgjë. Vetëm ti mund të më ndimosh, të lutem, më mbro. Hep, mund të të mbroj të stacioni i policisë. Akuma duhet jetë shpata e saj, macho kizi. Për fat të keq, nuk kam se çfarë t'i bëj problemit tënd me ballin. Çfarë problemi me ballin? Çfarë është kjo gjë e shpifur? Çfarë lloj mesazhi është ky? Çfarë ndodhi tani? Ku është makina ime? Çfarë ndodhi me zonjushën që kishte brirë në ball? Ata që po e ndiqte një keqbërës. Lila? Qikuni pas ka ndalë brirën. Vazhdo të vraposh. Sa më shpejt dhe sa më larë të mundesh, Lila Rossi. Atje. Më duket sikur po tallet me ne. Nuk do të qesh edhe për shumë gjatë. Ndim, po më ndjek një përbindësh. Ke diçka tek balli, shiko. Oh, çfarë mesazhi i çuditshëm ky? Riko tu. Jo, sërish. Pra, akoma mendon se mund të largohesh nga unë? Zemër? Po? Zonja Dupont Cheng. Isha te furra me një adoleshente që i kishte dalë një brirë në ball. Lila! Oni Chani duhet të jetë atje. Riko tu. Ajo që duhet të bësh është të heqësh dorë nga Adriani. Dhe kjo e gjitha do të ndaloj. Askush nuk i sulmon gledën në furrën Dupont Cheng. Dhe ku është gruaja ime? Prit! Lila, a jenë regull? Po më shpëtoni pas gjitha tyre gjërave të të mërshme që ju thash? Të kam pare gjukuar, nëse pash, ti e vetëme që mund të më ndimosh. E dija që do të të pëlqente në fund. Qëve lloj mesazh është kë? E, jo bukur, vajzat sa filluan të shkonin mirë. Nëse pash. Gruaja ime ju përgjigj telefonit dhe pastaj puf, u zhduk dhe pastaj u shfaq ajo, keqbërësja dhe tani ti e këtu dhe... Gruaja jote është në një makinë policie, e sigurt sa mos ka. Keqbërësja dërgon mesazhet e Liga, pastaj shkëmben vendin me personin që shikon mesazhin dhe briri i Lilës shërben si kull valësh. Ja se si e gjurmon keqbërësja, tani e di se si ta mund. Fal teje. Hiq dorë nga Adriani! Vetë të lëtë ty të aprekësh me putra e të duar me përbinqi, s'ka shance! Adrian, Adrian, Adrian! Të gjitha vajzat po luftojnë për të, as kur s'po luftojnë për mua! Me gjitha të unë jam më sofistikuar, më gazmor dhe përfundimisht më me stil se aji! Si guxon të krahasohesh me Adrianin, mace e mallkuar! Adriani është vetë për sosmëria! Ai është i vetmi që ka vlerë për mua dhe i vetmi që do të dua në të një herë! Qfar? Çfarë ke që qesh? A e kupton tani? Do të të ndjek kudo që të shkosh. Thjesht hiq dorë nga Adriani. Dhe nuk do të të ndjek më këmba këmbës. Në regull, do të heq dorë nga Adriani.
Je një aktore fantastike, por po gënjen. Të trafton briri, e shikon? Do të zhduket vetëm kur të kesh hequr me të vërtet dorë nga Adriani. Por si mund të hesh dorë nga Adriani? E dua aq shumë, është shumë e vështirë për mua, sinqerisht. Nuk mund të ma kërkosh ta bëj këtë. E vetme gjë që mund të më bind të hesh dorë nga ai, do të ishte nëse heq afën ose pashkën për mua. Kjo vajza Lila është vërtet mahnitëse. Lila, a je mirë? Nëse kjo është e vetmja gjë që të bën të heqësh dorë nga ai, do ta bëj. Macho Kizi, nëse dikush merr një mesazh në telefon, mos e lejo ta hapin. Kjo është mënyra si teleportohet Onuçani. O Macho Zez, më dëm shumë. Mendoj se mund të kem thyer diçka. Zonjusha ime, kam një urgjencë, nuk do të zgjas shumë. A je i sigurt që nuk po të gënjen? Nuk do ta bënte këtë, më duket sikur kam të vërtet dhimbje. Mua do të më duhet pak ndihmë këtu. Haj Malia e pati. A mund ta çosh të vajzën te spitali më i afërt, të lutem? Je e lidhur nëse pashk. Adriani do t'jetë i imi tani. Për gjithmonë. Jo! Po, merja që t'i bërësen. Shtiu! E po ja çfarë ndodh kur nuk mban mbrojtëse për gjunjët. Jo, mos e shiko telefonin. Sikur të jetë një urgjencë. Këmba e saj është urgjente. Je i sigur që nuk është balli i saj, këmbët t'i ka mirë. Doje thjesht ta lien nëse pashkën me keq bërësen? Ka shumë e urren nëse pashkën? Ka shumë? Unë? Sigurisht që jo, se po e thua këtë. Sepse kam mbetur vetëm për të luftuar me Onuçanin, pa ty. Ajo që sa po bërë është vërtet e tmerrshme. Duhet të vij turp nga vetja. Përgjigju telefonit, zot Johe Senpai. Jo, mos e bëj atë. Po, është urgjente. Oh-oh. Nëse pashkën. Surprizë, Onuçan. Çfarë kërkoj unë këtu? Dhe si përfundove e lidhur këtu, këta litarë janë shumë të fortë, sa na janë dashur 2 orë të tëra për të zgjidhur një fëmijë një herë. Vërtet? Prit, kam një plan. Po, zënjusha ime, është vajza e ëndrave të mia. Pa tjetër, do t'a sjellë drejtet e ti. Duhet pak ndihmë, zënjusha ime? Jo, vetëm një telefonat. Jo! Macho Kizi! Kataklizëm! Nuk do të bësh më ligësia ku ma e vogën. Koha për të kapur të keqen. Të kapa. Miru pafshin flutur e vogën. Nuse pashka e mrekullueshme. Kagami. Ja dolam. Po e qoj në shtëpi. Ki e mëndin të e Lila, është dinake si dhejpër. Këmba jo të duket më mirë. Jam bërë fort që kur shoqërojmë me superhero. Mund të shkosh vetë në shtëpi atëherë, nuk e nevoj për mua. Mendoj se e kisha gabim, nuk do të kisha ndjekur atë vajzë. Ajo mund të jetë një aleate e mirë. Adrian, a mund të më ndihmosh me detyrat e shtëpisë pas shkolle? Çfarë? Nuk po e mban më nën vëzhgim Adrianin? I besoj atij, Alia. Adriani nuk do doj kur një vajzë si Lila, as për një milion vite. Më vjen keq, kam kurs. Ti e vite dritë përpara meje kur vjen puna tek matematika. Në fakt, më ka humbur kujtesa pas gjithë atyre udhëtimeve që kam bërë. Duhet të mësoj gjithçka nga fillimi. Natalize, truproj si me e tërhoq vëmendje herën e fundit për fajin tënd. Më vjen keq, Adrian. Të lutem, nuk doja. Lila, mund të të ndihmoj, duhet të tregohesh e sinqert me mua. Alo?
Urime, je sërish në formën më të mirë. Po përpiqem të jem kundërshtar me vlerë për ty. Faleminderit që më ftuat këtu, zoti Agreste. Ti hyre në shtëpinë time pa autorizimin tim, duke gënjur dhe manipuluar djalin tim. Për qëllime të mira, Adriani donte që të fliste. Bëni një punë shumë të mirë në mbrojtjen e tij nga ndikimet e këqija, se ai ndihet shumë vetëm. Mhm. Në fakt po më hap syt për një problem që nuk e dija që ekzistonte. Çfarë do të bëje ti në vendin tim? Mendoj se i duhet një shok në moshën e tij. Dikush që e kupton, që mund ta mbrojë nga ndikimet negative. Dikush që ta besoni edhe ju. Ti dhe unë mendojmë njësoj. Do të shihemi së shpejti, Lila. Shihemi së shpejti, zoti Agreste.